Sa herë nonën që vjen bajrami, dal n'dritare kqyri si hajvani. Del, del, del ti, prite, si hajvan prite. Pse? Pse po kesh? E, more Gëzon. Fjala u kon, ajo nona jote, ajo Zoja. Hej, hej. E, hej, hej, po mirë ta ka bo. Edhe ai Fjala, po, fjala u kon me ardhë për Bajram këtu, apo? A din ku ish? Ha? Zoja, ish në Austri, atje te vllavi jot i madhi. Po një vllau i madh, duhet mas pari te vllau i madh me shku. A gjithë mas pari te ai duhet me shku, e na Po, kurkushi s'jena Jo, dhe na jem dikushi, po ai është pak ma i ronë se na, se vllau i madh. I ronë? Po. Po ko që i ronë është dhe? I ronë, valla, mi të gjithë s'dije, s'mujmë njeri me qu. Mm. O trash, edhe. Ta kanë bo mirë, ta kanë bo, ta kanë... Mhm. Ma kanë? Ta kanë... e... Prite, prite, kush po vjen? Kërkushi s'o ka la vjen? E ka qu bishtin e po këcen.